Një banes është përfshirë nga flakët në lajgjën Donika Kastrioti në Berat. Zjarë është shkaktuar aksidentalisht nga dy fëmijët e shtëpis, të cilët duke luajtur ka ndezur një zjarë në katin e dy të banesës. Flakët janë përhapur me shpejtësi drejt mobiljeve dhe tavanit të mbuluar me dërasa, duke përfshirë gjithë dhomën dhe një pjesë tjetër të shtupis, ku janë shkaktuar dëme të mëdha materiale, por pjestarët e familjes kanë arritur të dalin pa lëndime. Një zjarë i përmasave të tila i favorizuar nga era, ka rezikuar edhe shtupit e tjera, veçanërisht pas vështirësive të mjetëve zjarë fikse për të hyrë në rrugisat e ngushtat e lagjes. Nërkohë, një shtyll drurje tensionit elektrik në lagjën e bregut në fshatin Lazarat, ka marrë flak duke rezikuar një banes që ndodhet aty pranë. Zjarë kanë shkuar në vend gjarje për të bërë të mundur izolimin dhe shuarjen e zjarit. Edhe në pyllin me pisha në kras të krujës, në afërsi të vendit të shuajtur zidol, mbrëmje në sështunës ka rënë një zjarri për masave të mëdha, ndërhyrja e mjeteve zjarë është e pa mundur për shkaktët e renit të thyër, Efektivët e shërbimit zjarëfikës së bashku me disa efektivë policie prej mbrëmjës të kaluar, po përpishën të shuajnë flakët me mjetë e rethanore, por pa rezultat për shkak të erës e cila favorizon flakët, ky zjarë ka shkateruar florën dhe faunën e pyllit.